Mes njerës vetar të letërsis në Durrës, autori Visargjiti prezentoi romanin e tij më të fundit Këpuca aktorit. Me një shtrirje të gjatë kohore në tre etapa të historisë e 100 viteve të fundit të vendit ton, Gjiti sjell një sag familjare me personazhe real, por dhe të trilluar. Fillimi nuk ka në një datë caktuar, por ka dhe subjekte edhe para se Shqipëria të ishte shpallur e pavarur. Pra kemi në mënyrë rigoroze periudhën e mbretërisë, pastaj janë vitet e luftës, 39-44 dhe instalimi i diktaturës me 45, po themi, deri në vitet 90, deri sa bie perandoria komuniste, dhe si rjedhoj bie dhe diktatura në Shqipëri. Pastaj, fillojnë brezi i tretë i romanit, vitet 90, deri në ditët e sotme. E veçanta e romanit më të fundit të Gjitit është pikërisht ajo që i ka vënë vetë emrin veprës, Këpuca aktorit. Siç thot vetë autori për Durrës Lajm, në këtë jetë jemi nga pak të gjithë aktor, e përpasoj ky personazh pa kohë mund të përfaqësoj gjithkënd nga ne. E veçanta e këtij libri mund të jetë personazhi aktor, ku duhet nën kuptuar që secili është aktor në skenën e jetës së tij, të gjithë luajmë, rëndësi ka çfarë roli kemi zgjedhur, atë që shërben për mirë, atë që duhet, apo rolin që pengon, që dëmton. Në aktivitetin letrar të organizuar nga Biblioteka e Durrësit, autori Andreas Dushi zhvilloi një bisedë me Visargjitin rreth romanit të tij, ndërsa referuan mbi këtë vepër disa nga emrat më të njohur të letrave në Durrës.